Një herë jam gjendur në një ambient ku fliteshin në një ambient zonjash, të cilat filluan të flasin se cila për vendin e tyre, për personalitetet që kishin pasur me emër, dikush politikan, dikush piktor, dikush arkitekt, dhe flisnin për vendin, për arkitekturën e vendit. Unë nuk po e ndiqja bisedën, por nuk kisha përfshirë në diskutim. Dhe njëra nga zonjat aty më thotë, po ju zonja Berisha nuk keni që të tregoni? Ishte një pyetje pak cinike, do thoja, dhe nuk më domethënë u gjinda në një moment tepër kështu, jo e pa përgatitur, po u turbullova më shumë nga cinizmi se sa nga mënyra, e pyetjes se sa nga pyetja. Dhe i them, ne kemi qenë një vend, ne kemi një histori shumë të vështirë si vend, dhe kemi qenë të izoluar, dhe ju prandaj nuk e njihni vendin tim. Por vendi im ka një histori, ka njerëzit që kanë bërë këtë histori, dhe njerëzit që kanë bërë këtë histori janë me emër. Unë nuk them që ju të njihni Carl Gegen, ndërtuesin e urave në Amerikë, nuk them që ju të njihni arkitekt Sinanin, ndërtuesin e xhamis blu në Stamboll, apo themelusin e shtetit të Egjiptit, që është shqiptar, apo shqiptarin që kanë ngritur tempullin më të madh në Hindi. Ne shqiptarë nuk mund të ketë, mund të jenë shumë të rrallë shqiptarët që nuk kanë lexuar Tolstoin, Dostojevskin, Hugon, Guy de Maupassantin, Remarkun. Domethënë, jemi pavarësisht se kemi qenë të mbyllur, ne jemi lidhur me botën me vështirësi nëpërmjet librit, nëpërmjet ekranit të vogël të filmit, por dhe ne kemi njerëzit tanë të mëdhenj. Dhe një nga njerëzit më të mëdhenj që edhe ju e nderoni është Nën Tereza. Ato të...